kryesisht strukturat apo aktorët të dërguarit e organizatave kriminale të botës që vinë në Kolumbi, janë arrin të parapaguajnë ndoshta edhe 50% të dërgesave të para dhe materializojnë dhe një pagesë të dytë si një tip kolaterale apo garancia për të garantuar pra marrëdhëniet me strukturat kriminale. Dhe si pasojë e kësaj, pra është një pika e katër është konkluzioni që kemi disa aktorë ndërkombëtar të cilët vinë për të kërkuar lidhje kontakte në Kolumbi dhe sapo i vendosin pra këto marrëdhënie, këto persona shndërrohen në lidhjen garantuese apo në garancinë që kemi një bashkëpunim dhe do ketë një të pak të një dërgesë të dytë ndaj të lëndëve narkotike.